Fucking Marty saying, "Keep me block theater." Here I push him by block shock. Yo, I was actually like to. Ka uj drina bistrica drini bor dhej më sok kena dëgju se të me veti sok se të një ku i në kon të shku, të një ku, të shku e fa pa një një sok që arë shok pjum okej okay. Si që keni po që video ka më kon Tramat minuta Jo Je i foni je se ke prek te la te la te la Ke prek te la si jasno Ke prek te la te la te la Ke se hod kon se sho Ju Pup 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 Kushera tableta për janë atë Kushe minut Kushera tableta për janë atë Kushera tableta për Tableta blu Ver Jo Okej Kash për shkojnë pak me ngo Që ty në qanë ikëm Ikëm Yo. Okay, can I go? Shumë zjarë dhe në ta. Një 50 km e në komik. Deutschland. Kosovo, nein Deutschland. Kosovo të ja. Okej. Shë jemi pas. Në shë gjerë atë të restaurant ku are. Po të që që. Po me të kofi, po me të të të. Jo. Bretëm gati. Të shtu kena vetëm. Këti samë nuk ma sen në këmbra Okej Platë po të është tim të restaurant të kore Po man Okej, Erdan, ka që fja që vena, gjela shkur shkur, të rësërën një kumë në papjana. Okej, sot e minutë të po, minuta 4 të këna dhe i shkur, shpja jo në që t'i nëtë. Në marrë të kjerë, shtë të shumë. Nuk mund të të pësot dhera më shëllën, tash do të me pritë. Okej, bro, shok. Ishte një vlog i par. Si shakunis për fillimit më po vlog.
viola. Ok, ma lì. Io. Ok. Nu bo minuta pa. Tas ti pritem. Ke sa vidna ta ka selen den. Se dera um shelon. Ta shu ke shen se dera. Felum felum. Kena to da jumsat. Rrugës ka më shumë të nështimë këmë një kukon. Jo. Jo. Okej. Kështë të kohë të kohë të kohë kamionë. Kamionë e kështë të Kjo ishte vlog i parë te kanali që bëj video që i kom 6 subscribers të arti i TV Bossi dhe aty kam një qështu ato e kom lënë dhe është kanal kënë mam telefoni mami të shok pa e kom lënë kanali të është më ka përdoj këtë kanal për të kaj ja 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 Dru, dru, dru. Jo më sapin telefonin në zetë. Në po cëp, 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 cëp. Në po cëp, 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 Jo, bo minuta gjësht. Këtuat minuta dhe të përfunoj në vlogin. Jo, që ta shumë të më të përfunë në vlogin. Së të përfunë në vlogin. Këtë... Në po në qështë një video të ikur. Jo, shok. Okej. Ajo, kështë shokë rektim animati. Dhe që pak kanë marrë dhe ta Por ta shtu përmbarojmë vlogin se Në më lodhë shumë Edhe këtu përmbarojmë vlogin 7 minuta Kjo është një vlogi i parë mës 300 like për vlogin E dytë nëse bon 800 like Se edhe nëse mundu në bu vlog Kjo është vlogi i parë dhe miro pafshim Jeni bot